Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Është cilësuar si një nga divorcet më të bujshme ajo e koreografit të njohur Albin Ako me ish balerinën e trupës së tij, Claudia Pepën. Por ndarja e tyre nuk u pasua me sherrë dhe konflikte, siç ndodh me çiftet zakonisht, pasi në një lidhje direkte gjatë një emisioni televiziv, Claudia përshëndeti me një mesazh Albin duke e etiketuar si vëllain e madh, që i merr vendimet dhe këshillohet për çdo gjë, edhe pse ato zyrtarisht janë të ndarë. Se sa e vërtet është kjo, nuk dihet, pasi çdo herë që Claudia vjen në Tiranë, e shohim të takoj çdo mik apo koleg që ka lënë këtu, por kurrë Albin. Pas ndarjes me Claudion, në Media Roz u përfoli edhe për lidhjen e Albit me ish-velinën e Stop, Alba Hoxha. Alba ishte 21 vite më e re se Albin Ako dhe pas disa kohësh u mësua se çifti u nda pa zhurmë. Koreografi nuk preferon të flasë për jetën e tij private, madje me stil mundohet t'i shmanget pyetjeve që i bëjnë gazetarët. Edhe pse Albi mundohet ta ruajë privatësinë e tij, një deklaratë fort nga një ish balerin ka ardhur, e cila e ka akuzuar drejt për drejt Albin se ai e ka ngacmuar seksualisht. Madje këtë veprim Albi e ka bërë në kohën që ka qenë i lidhur me Claudia Pepën. E njohur si vajza ekspresive, e thjesht dhe pa komplekse, Marinela Hysa, ish konkurentja Love Story, ka treguar sekretet më të mëdha që ka mbajtur brenda vetes. Sipas Marinelës, në moshën 24 vjeçare, Albin Ako e ka ngasmuar seksualisht, madje edhe kur ishte i martuar asaj kohe me Claudia Pepën, një balerinë që tashmë është shumë e suksesshme edhe ndërkombëtarisht. Marinela u shpreh: ka ardhur një moment që unë duhet të them disa të vërteta për karrierën time. Në moshën 24 vjeç, unë kam qenë në kulmin tim në Elbasan, ku kam patur një studio dance. Aty kam pasur mbi 500 klientë në muaj, dhe Albin Ako më propozoi që unë të bëhesha pjesë e Dance With Me, dhe viti i parë shkoi shumë mirë. Okej, e merrja pagesën. Pastaj, pas një viti, nuk po merrja më pagën aty, dhe as më fuste më në kontratë, po më mashtronte me pak fjalë. Por më tepër, ajo që dua të them është se Albi më ka ngacmuar seksualisht pa fund. Më thoshte, dua ta bëj me ty që ti të bëhesh star si Claudia Pepa. Dua të fejohesh me mua, thoshte, pa u ndar akoma me Claudion. Unë nuk munda ta duroj më këtë situatë dhe u largova nga ai. Pas këtyre deklaratave kaq të forta, shpresojmë që të kemi edhe një reagim nga Albin Ako, i cili mund të ketë variantin e tij për këtë akuzë. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.